Drejtshkrimi i mbiemrave shqiptare ndryshon historinë dhe kulturën e Shqipërisë. Ata shpesh lidhen me karakteristikat gjeografike, profesione ose cilësi, dhe mund të kenë origjinë nga gjuhë të ndryshme si turqishtja, greqishtja apo slavishtja. Është e rëndësishme të ruhet forma origjinale e mbiemrit duke respektuar rregullat gramatikore të shqipes. Mbiemrat që mbarojnë me zanore shpesh mbeten të pandryshuar, ndërsa ata me bashkëtingëllore mund të ndryshojnë për të përshtatur gjinisë ose numrit. Drejtshkrimi i saktë është i rëndësishëm për ruajtjen e identitetit dhe kulturës. Drejtshkrimi i mbiemrave familjar shqiptar ka rëndësi për disa arsye. Së pari, ai ruan identitetin personal dhe kulturor, duke lidhur individin me rrënjët e tyre historike. Kjo është e rëndësishme në një botë në ndryshim, ku ruajtja e trashëgimisë kulturore është sfiduese. Së dyti, drejtshkrimi i saktë shman konfuzionin administrativ dhe ligjor, duke siguruar që dokumentet zyrtare të jenë të sakta. Kjo ndihmon në shmangjen e problemeve me pronësinë dhe trashëgiminë. Së fundmi, drejtshkrimi i saktë tregon respekt ndaj trashëgimisë familjare, duke ndërruar brezat e kaluar dhe duke lidhur të kaluarën me të ardhmen. Gabimet në drejtshkrimin e mbiemrave familjar shqiptar janë të zakonshme. Një shembull është përdorimi i gabuar j-s në vend të s, si hoxha që bëhet hoxh, ndërrimi i ç-s dhe q, si çota që bëhet qota. Është i shpeshtë. Gjithashtu mungesa e theksit në zanoret e zjatuara, si çeliku që bëhet celik. Është gabim i zakonshëm. Këto ndodhin për shkak të ngjashmërisë fonetike ose mungesës së njohurive. Kujdesi dhe verifikimi janë të rëndësishme për të shmangur mbiemrat familjar shqiptar mbeten të pandryshuar sipas gjinisë, duke ruajtur konsistencën familjare. Në shumës ata marrin baresat sipas rregullave të shqipes. Është e rëndësishme të ruhet forma origjinale për të shmangur konfuzionin dhe për të respektuar traditën. Respektimi i drejtshkrimit siguron që mbiemrat të shkruhen saktë dhe përdorimi i alfabetit është i domosdoshëm për qartësi. Rregullat të tjera. Mbiemrat që përfundojnë me zanore nuk ndryshojnë në shumës. Mbiemrat që përfundojnë me bashkëtingëllore marrin ët në shumës. Mbiemrat të mos modifikohen pa arsye të forta për të ruajtur ndjesinë familjare. Në dokumentet zyrtare, mbiemrat duhet të përputhen me format e regjistruara. Shembuj të gabimeve në drejtshkrimin e mbiemrave të njerëzve. Drejtshkrimi i mbiemrave në shqip mund të jetë i ndërlikuar dhe gabimet ndodhin shpesh. Disa shembuj përfshin: përdorimi i formave të gabuara të gjinisë së numrit, sikur mbiemrat nuk përputhen me emrin që përshkruajnë, për shembull, mbiemri Shkodra në vend të Shkodrës. Mungesa e theksit në fjalët që kërkojnë atë, duke ndryshuar kuptimin e fjalisë, për shembull, Berisha në vend të Berisha. Përdorimi i gabuar i shkronjave të mëdha dhe të vogla, veçanërisht në kontekste zyrtare apo në fillim të fjalisë, sikur të shkruhet Kelmendi në vend të Kelmendi. Për të shmangur këto gabime, është e nevojshme të kuptohen rregullat gramatikore dhe të praktikohen drejtshkrimi i saktë.